mund të bëhen në Republikën e Kosovës. Mirë po ne jemi në kontakt të vazhdueshëm edhe me kryetarin Ramosaj, edhe me drejtorin në qendrën kryesore të mjekësisë familjare Dr. Berisha, dhe për çdo gjë do të na marrin të informuar, sot është situata më e qetë, ka fluks më të vogël të pacientëve, dhe natyrisht në bazë të kërkesave tyre, Ministria e Shëndetësisë është në dispozicion të plot për t'ju qëndruar pranë në këtë kohë të vështira për qytetarët e Deçanit. Faleminderit. Shumë faleminderit Ministër Vitia, ke shalut Ministrin Sveçla nga punë të brendshme. Faleminderit të nderuar zëvendës kryeministër, të nderuara zëvendës kryeministre, të nderuar ministra, edhe Ministria Punëve të Brendshme, me agjencitë e saj, si Policia Kosovës dhe Agjencia për Menaxhimin e Emergjencave, ka qenë në dispozicion të menaxhimit të situatës në komunën e Deçanit. Qysh në momentin e parë, policia në Deçan është koordinuar me Prokurorinë Themelore në PEJ dhe ka iniciuar rast për dyshimet për vepër penale shkaktimi rrezikut të përgjithshëm. Po ashtu, hetimet rajonale kanë filluar hetimet për rastet hetimi vdekjes për dy personat kësaj komune. Në të njëjtën kohë, në vazhdimësi, ne jemi mobilizuar, prandaj edhe drejtoria krimeve të rënda, nga drejtoria e përgjithshme policisë në Prishtinë, ka shkuar në komunën e Deçanit për të asistuar policinë atje në hetim të gjithanshëm të rastit për të zbuluar shkaktarët e saj. Me kërkesën time, drejtori i përgjithshëm i Agjencisë për Menaxhimin e Emergjencave ka ofruar gjithë asistencën e nevojshme kryetarit të komunës Zotit Ramosaj për gjitha shërbimet që kjo agjenci mund t'i ofrojë ndaj komunës, por edhe ndaj qytetarëve dhe pacientëve atje. A me jashtë e gatshme në vazhdimësi për ndihmë të këtij llojit. Në përgjithësi, gjendja e sigurisë në komunën e Deçanit është e qetë dhe nuk ka probleme që ndërlidhen me rendin dhe qetësinë publike, ndërsa policia e Kosovës vazhdon të jetë në mbështetje të qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe banorëve të Deçanit me të gjitha mundësitë logjistike dhe operative. Faleminderit. Faleminderit shumë zoti Sveçla. Ja kaloj fjallën Ministrit të Administrimit për shtetit lokal, Ministrit zoti Elbert Kasniqi. Ju falënderoj, i nderuar zëvendës kryeministër, të nderuar ministra. Ministria e Administrimit të për shtetit lokal, duke marrë parasysh situatën e rënduar pas shpallit se gjendjes së emergjencës së jashtëzakonshme nga komuna Deçanit, bazuar në mandatin ligjor për mbështetjen e komunave, si dhe ligjin mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Republikës Kosovës, përmes programit për zhvillim të infrastrukturës socioekonomike dhe bashkëpunimit ndërkomunal, do të ndaj mjetet financiare në vlerë prej 150.000 euro për mbështetje të komunës së Deçanit për financimin e projekteve për trajtimin dhe rregullimin e sistemit të ujësjellësit në mënyrë që të bëhen modernizimet dhe sanimet e nevojshme për këto fshatra. Ju falënderoj. Faleminderit shumë ministër Krasniqi. Tani ja kaloj fjalën ministrit të mbrojtjes zotit Armen Mehaj. Faleminderit zëvendës kryeministër. Shtetit gjithëve. Si që dini, ne prej orës 13 kena marë pjesë në ledhe në kryesisë komunës Deçan. Me njerë kena marë vendimin se të dërgojmë njësi për materjet e rrezikshme dhe gardës kombëtare dhe ekipit kompanisë për operacionet civile. Kena edhe oficirë ndërlidhës, kena edhe oficirë nivelli strategjik a Ministria Mbrojtjes, si të jetë prezent e ndimës koordinimin në komune. FSK-a ka dërgu edhe një ekip për materjet e rrezikshme për testimin e ndotjes jo vetëm tokës e ujit, po edhe arit. Gjithashtu edhe ekip kompanisë për operacionet civile do të vazhdojnë në zhvillimin aktivitetet në mbështetje autoriteteve civile për menaxhimin e situatës e krijuar atje. Po ashtu edhe një ekip mjekësor është dërguar për të realizuar vizita mjekësore për qytetarët në fshatra të efektuara. Ne kena shumë njësi tjera që janë nga dëshmëri nëse kërkohet nevoja. Je kena afru kryetarët komunës të në dispozitat, ne kena mundësi minimum në të në aspektet, kështu se dhe jem
ka dëshmije dhe raportojmë edhe qeverisë edhe komunës në tan aspektet. Faleminderit. Faleminderit shumë ministër Mehaj. Tani kisha kalu fjalën ministrit të mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës, zotit Libon Alio. Faleminderit shumë i nderuar zonës kryeministër Beslimit, i nderuar zonës kryeministre, ministra, kolegë deputet, kolegë ministra. Edhe nga ministria e mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës është diskutuar lidhë me gjendjen e krijuar në komunën e Teçanit dhe është dërgu inspektorati që të bëj verifikimin e gjendjes, pra mënyrën e funksionimit të komplet rjetit që nga borimet e ujtë deri tek konsumatori, pra dhe presim të dalim e një raport në lidhë me funksionimin e komplet të rjetit të ujësielësit nga kompanija rajonale e ujësielësit Hidrotrini. Pra sa po të kemi një raport final, do të prezentuar. Faleminderit shumë, Ministër Aliu. A e do të dikush tjetër fjallën për këtë pikë të rëndit të ditës? Ministër Aris Vanoli. Faleminderit, i ndërruar zëvendës kryeministër, zëvendës kryeministre, ministra e ministre. Ministria e Ekonomisë në kuadër të njësisë për politika dhe monitorim të ndërmarrjeve publike, me të marrë lajmin e situatës së krijuar në komunën e Deçanit me datën 19 korrik, ka kontaktuar me njëherë KRU Hidrodrinin dhe IKR SHPK-n për të marrë informata rreth rastit dhe për të qartësuar nëse shkaktari ka mundur të jetë kontaminimi i ujit të pishëm nga ujësjellësi KRU Hidrodrini. Nga informatat që i kemi marrë nga KRU Hidrodrini dhe IKR SHPK në mënyrë të vazhdueshme, deri më tani nuk ka arsye për të besuar se uji i ujësjellësit ishte shkaktari i situatës krijuar, duke qenë se është raportuar një numër i konsiderueshëm i pacientëve me simptoma të njëjta, por që nuk kanë fare qasje në ujin e pijes të furnizuar nga KRU Hidrodrini. Për më tepër, jemi informuar se rastet kanë vazhduar të paraqiten edhe pasi KRU Hidrodrini për 48 orë kanë ndërprerë furnizimin me ujë. Dhe këtu informata janë konfirmuar edhe gjatë takimit që sot zëvendës ministri i Ministrisë së Ekonomisë, zoti Mentor Arifaj, së bashku me shefin e njësisë për monitorimin e ndërmarrjeve publike, zotrin Besim Imeraj, e kam pasur me bordin e KRU Hidrodrinit. Me gjithë këtë, Ministria e Ekonomisë ka kërkuar nga KRU Hidrodrini raportimin e rezultateve të analizave të realizuara nga ana e vetë kompanisë gjatë muajve të fundit, dhe ne jemi duke përcjellur dhe analizuar të gjitha informatat, dhënat dhe rezultatet e analizave me qëllim të vlerësimit korrekt të situatës dhe për të qartësuar nëse roli dhe ose menaxhimi e funksionimi teknik i KRU Hidrodrinit mund të ketë pasur rol në krijen të kësaj situate dhe në rast se konstatohet një gjë e tillë ne do të ndërmarrim hapat e duhur në përputhje me gjetjet. Ju faleminderit. Shumë faleminderit, Ministri Zvanulli. A e do dikush tjetër fjallën në këtë pikë? Atë kështë adash të falenderoj se cilin për jush, që me njëherë jeni kyqër me seriozitet për të ndimuar komunën e Deçanit, edhe shpresoj shumë që situatët e të kalohet sa më shpejt, dhe po ashtu sa më shpejt të gjendet burimi i infekcionit për rastet e elmimit në Deçan. Por është të disha të informoj që pas një periudhë caktuar kohore, Ministri Rakeç duhet largohet për arsye se ka një takim bukur me rëndësi jashtë asaj. Atëherë, kalojmë në pikën e dytë të rendit të ditës, shqyrtimi projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit nr. 04, vindarëse L213, për bashkëpunimin juridik ndërkombëtar në çështjet penale. Është propozim apo pikë rendit ditës e sponsorizuar nga Ministria e Drejtësisë, andaj lutem zëvendës ministrin e Drejtësisë, zotin Gjerim Sallau, që ta marrë fjalën. Faleminderit shumë zëvendës kryeministër Besnik Beslimi, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra, para qësë para josh për shërtim dhe aprovim projekt ligjin për ndryshim dhe plotësim të ligjit nr. 04L213 për bashkëpunim juridik ndërkombëtar në çështjet penale, përmes plotësim ndryshim të ligjit për bashkëpunim juridik ndërkombëtar në çështjet penale është synu që të adresuan problemet dhe mangësit që janë shfaqur për gjatë zbatimit të këti ligje në praktik. Është evidentu se bashkëpunimi juridik ndërkombëtar në çështjet penale në të tre format e ti kryesore që janë ekstradimi, transferimi personave të dënuar dhe ndihma juridike ndërsjell
është veshtirësu në mos të modhe nga dispozita që shkaktojnë ngarkesat panevojshme dhe dispozita jo të pluta. Përderisa pra qeverit e kaluara kanë prodhu ligje që e veshtirësojnë dhe ngarkojnë jashtëzakonisht ligje që veshtirësojnë në zbatim ekstradime të personave caktuar, qeveria Kurti, pra konkretisht Ministria e Drejtësisë ka prodhu ligje që i ngushtojnë afatet, e lehtësojnë procedurat e ekstradimit dhe transferimit të personave të dënuar në kuptim të fuqizimit të subjektivitetit ndërkombëtar të Republikës Kosovës. Prandaj ju ftoj për aprovim të këtij projekt ligji, i cili është mjaft i rëndësishëm në kuptim të lehtësimit të procedurave të ekstradimit, transferimit të personave të dënuar dhe ndihmës së ndërsjellët të në mes Republikës Kosovës dhe shteteve tjera të ndryshme. Faleminderit. Faleminderit shumë zëvendës ministër. A i dëshiron dikush fjalën? Nëse jo, atëherë kalojmë në votim. Kush është për miratimin e këtij projekt propozim? Faleminderit shumë. A ka dikush kundër? Kundër s'ka. Abstenim? Abstenim s'ka. Atëherë konstatoj se 1-0 miratohet projekt ligji i sponsoruar nga Ministria e Drejtësisë. Edhe në pikën e rodës, sponsorë kemi Ministrinë e Drejtësisë, kemi të bëjmë me shqyrtimin e projekt ligjit për të drejtën ndërkombëtare private. Andaj fillon njerëzit me ministrin që ta marr fjalën. Faleminderit shumë i nderuar zëvendës kryeministër zoti Besnik Bislimi. Para të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra, sërish para qes për shqyrtim dhe aprovim projekt ligjin për drejtën ndërkombëtare private. Projekt ligji për drejtën ndërkombëtare është një rëndësie të veçantë për arsye se në vijim. Së pari, heq nga rendi juridik një legjë ekzistues që ka hyrë në fuqi në vitin 1983, kaq i cili është legjë, i cili legjë është zbatu nga gjitha ish Republikët e Jugoslavisë përfshi edhe Republikën e Kosovës, pra ky legjë është ende në fuqi, legjë i cili nuk i përgjigjet rrethonave të reja ekonomike, politike dhe juridike të Republikës Kosovës. Së dyti, të gjitha qeverisë kaluara kanë dështuar të miratojnë një legjë kaq të rëndësishëm i cili rregullon marrëdhëniet juridike private me element huaj, prandaj qeveria e Republikës Kosovës, konkretisht Ministria e Drejtësisë, është në krye të detyrës dhe ka punuar shumë për të kaluar edhe këtë legj që rregullon çështje mjaft të rëndësishme që lidhen me drejtën ndërkombëtare private. Andaj, përmes këtij projekt ligji, sunohet rregullimi marrëdhënieve juridike civile të natyrës familjare, trashëgimore, pronësore, sendore dhe tregtare me element huaj, qoftë në subjekt, objekt, drejta dhe detyrime, në mes shtetasve të Republikës së Kosovës dhe shtetasve të huaj dhe në mes veçshtetasve të huaj që jetojnë në Republikën e Kosovës. Pra, gjithashtu ky projekt ligj përcakton jurisdiksionin e gjykatave të Republikës së Kosovës, si dhe përcakton qartë procedurat e ekzekutimit të njohjes së vendimeve të huaja, pra vendimeve të gjykatave ndërkombëtare në Republikën e Kosovës. Prandaj për garancia është ligj i krahasuar me kodin penal dhe kodet e tjera që ekzistojnë në Republikën e Kosovës dhe ju ftoj në këtë kuptim të aprovoni këtë projekt ligj jashtëzakonisht të rëndësishëm. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë zëvendës ministër, ju përgëzoj për punën e madhe. A dëshiron dikush fjalën për diskutim rreth këtij projekt ligji? Në rast se jo, atëherë sugjeroj të kalojmë në votim. Kush është për? Faleminderit shumë. Kundër s'ka, abstenim nuk ka. Kalojmë në pikën e 4 të rendit ditës, që ka të bëjë me shqyrtimin e projekt ligjit për mbrojtjen e ajrit nga dotja. Është projekt ligji sponsorizuar nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës. Andaj ftoj ministrin zotrin Libor Aliu që ta marr fjalën. Faleminderit shumë, të nderuar zëvendës kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministre, të nderuar ministra. Në vazhë ndërtimit të infrastrukturës ligjore në përputhje me licitacion në ÖBS për fushën e mjedisit, veçanërisht në shfrytëzimin e mekanizmeve për parandalimin e ndotjes së ajrit në Republikën e Kosovës, paranesh kemi projekt ligjin për mbrojtjen e ajrit nga ndotja. Meqense ligji ekzistues për mbrojtjen e ajrit nga ndotja numër 03L/160 nuk është në përputhshmëri të plotë me licitacionin e ÖBS për ajër, është parë e nevojshme që të ndryshojë. Për të qenë përputhshmëri të plotë me AQI Komunite, legislacion evropian, Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës ka marrë qëndrim që të ndryshojë dhe plotësojë ligjin ekzistues për mbrojtje të ajrit nga ndotja numër 03L/160. Ky vendim për ndryshim të këtij ligji është marrë pas vlerësimit të përshtatshmërisë me legislacionin e Republikës së Kosovës me atë të Bashkimit Evropian.
Hartimi i ligjit të ri për mbrojtjen e ajrit nga dotja ka për qëllim që të rregulloj dhe siguroj të drejtën e qytetarëve për të jetuar në një mjedis të pastër duke mbrojtur shëndetin e njeriu, faunën, florën dhe vlerat natyrore, kulturore të mjedisit nga ndotja e ajrit në përputhshmëri me legjislacionin e BE-s për ajër. Prek ligji është në fjalë është hartuar në harmoni dhe me standardet evropiane me një koncept fleksibil të zbatueshëm në sistemin juridik të Republikës Kosovës. Për saktimet dhe vendosja objektivave për cilësinë e ajrit kanë për synim zvoglimin, parandalimin dhe uljen e ndotjes së cilësisë së ajrit për të zvogluar pasojat e dëmshme për shëndetin e njeriu dhe mjedisit në tërësi. Për përgatitjen e këtij projekti ligji janë konsultuar ekspertë të BE-s, niveli lokal dhe qendror, shoqëria civile, publiku dhe të tjerat. Nga konsultimet e bëra është konstatuar se në ligjin ekzistues për mbrojtjen e ajrit nuk janë përfshirë të gjitha obligimet e legjislacionit të BE-s dhe prandaj gjithë hartimet janë marrë në bazë është marrë për bazë se janë legjislacioni i BE-s, konkretisht direktivat e BE-s dhe vendimet e Këshillit të Evropës. Ky projekt ligj po ashtu është hartuar në bazë të rregullave të përcaktuara me rregulloren e punës së qeverisë së Kosovës, është në harmoni edhe me kushtetutën e Republikës Kosovës dhe legjislacionin i cili ndërlidhet me këtë projekt ligj. Projekt ligji për mbrojtjen e ajrit nga dotja përmban 15 kapituj dhe ka gjithsej 59 nene. Adreson të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me krijimin e një sistemi të qëndrueshëm për menaxhimin e cilësisë së ajrit dhe është në harmoni me normat dhe direktivat e Bashkimit Evropian. Projekt ligji referohet mbrojtjes dhe përmirësimit të cilësisë së ajrit, vlerësimit të cilësisë së ajrit dhe mbledhjen e të dhënave të rëndësishme për cilësinë e ajrit në bazë të metodave dhe kritereve të standardizuara që aplikohen në Bashkimin Evropian. Definohen në mënyrë të qartë edhe përgjegjësitë e institucioneve dhe komunave në zbatimin e tij. Ky projekt ligj nuk përmban elemente diskriminuese, si dhe për zbatimin e tij nuk nevojiten mjetet e konsiderueshme buxhetore. Hartimi i këtij projekt ligji me propozimet për zbatim më të lehtë të tij rezulton në plotësimin e prioriteteve të qeverisë për sundimin e ligjit. Prandaj, kërkoj që ky projekt ligj të miratohet sepse është i domosdoshëm dhe në funksion të zhvillimit dhe të mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve tonë. Ju faleminderit. Faleminderit shumë ministër Aliu, a e dëshiron dikush fjalën? Nëse jo, atëherë kalojmë në votim. Kush është për miratimin e këtij projekti ligji? Faleminderit. Kush është kundër? Kundër s'ka, abstenim nuk ka. Faleminderit shumë. Kalojmë në pikën e radhës ku prap sponsorë kemi Ministrinë e Mjedisit për Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës. Dhe kemi të bëjmë me shqyrtimin e projekt ligjit për mbeturinat nga industritë nxjerrëse të mineraleve. E ftoj sërish ministrin Aliu për fjalë. Falënderit shumë, nderuar zëvendëskuj ministër, të nderuara zëvendëskuj ministre, të nderuar ministra. Në funksion të zgjerimit të infrastrukturës ligjore, në përputhshmëri me legjislacionin e BE-s për fushën e mbeturinave, Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës propozon projekt ligji për mbeturina nga industritë e nxjerrjes së mineraleve. Projekt ligji rregullon aspekte të rëndësishme për menaxhimin e mbeturinave që gjenerohen nga kërkimet, nxjerrja, trajtimi dhe ruajtja e burimeve minerare nga industritë nxjerrëse si dhe resurset minerale të Republikën e Kosovës. Për përgatitjen e këtij projekti ligji janë konsultuar ekspertë të BE-s, nivelit lokal dhe qendror, shoqëria civile, publiku dhe të tjerat. Po ashtu janë të përfshira institucionet siç është shoqëria civile, ministritë relevante, komunat, qeveria, kuvendi i Kosovës. Projekti ligji është në përputhshmëri me direktivën e BE-s 2006/2021/EC, e cila ka për qëllim të përcaktojë masat, procedurat dhe udhëzimet për të parandaluar ose zvogluar efektet negative në mjedis. Në veçanti në ujë, ajrë, tokë, florë, faunë dhe pejsazh, dhe çdo gjë që rrezikon shëndetin e njeriu e që vjen si rezultat i administrimit të mbeturinave nga industria ekstraktive dhe minjerave. Projekt ligji është hartuar në bazë të rregullave të përcaktuara me rregulloren e punës së qeverisë së Kosovës dhe është në harmoni me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe legjislacionin i cili ndërlidhet me këtë projekt ligj. Projekt ligji për mbeturinat nga industritë nxjerrjes së mineraleve përmban 3 kapituj dhe ka gjithsej 33 nene. Me miratimin e këtij projekti ligji bëhet fuqizimi strukturave dhe procedurave administrative të Kosovës për të realizuar planifikimin strategjik në fushën e mjedisit dhe koordinimit midis aktorëve relevant, si dhe do të përqendrohet në parafrimin gradual të legjislacionit të Kosovës me atë të BE-s. Ky projekt ligj nuk përmban elemente diskriminuese, si dhe për zbatimin e tij nuk nevojiten mjetet e konsiderueshme buxhetore. Hartimi i këtij projekti ligji me propozimet për zbatim më të lehtë të tij rezulton në plotësimin e prioriteteve të qeverisë për sundimin e ligjit. Prandaj, duke u bazuar në arsyeshmërinë e theksuar më lart, kërkojmë mbështetjen e juaj që ky projekt ligj të miratohet. Ju faleminderit. Faleminderit shumë ministër Aliu, a e don dikush fjalën? Në qoftë se jo, atëherë kalojmë në votim. Kush është për këtë projekt ligj?
Falënderit shumë. Kundër s'ka, abstenim nuk ka. Kalojmë në pikën 6, ku sërish kemi sponsor ministrin Aliu, kemi të bëjmë me shqyrtimin e projekt udhëzimit administrativ për rregullat dhe normat e shkarkimeve në ajër nga burimet e paleveshme të ndotjes. Ministri Aliu, ju keni fjalën. Falënderit shumë i nderuar zëvendës kryeministër Besnik Bislimi, të nderuara zëvendës kryeministre, të nderuar ministra. Pra në përposhtëmëri me legislacionin e BE-s, për fushën e mjedisit dhe planifikimit hapsinor, veçanërisht në shfrytëzimin e mekanizmeve për parandërimin e ndotjes së ajrit nga burimet e paleveshme në Republikën e Kosovës, para nesh kemi projekt udhëzimin administrativ për rregullat dhe normat e shkarkimeve në ajër nga burimet e paleveshme të ndotjes. Meqense udhëzimi administrativ në fuqi për rregullat dhe normat e shkarkimeve në ajër nga burimet e paleveshme të ndotjes 06/2007 nuk është në përputhshmëri me legjislacionin për mbrojtjen e ajrit të BE-s, është parë ndryshimi i tij si diçka e nevojshme. Për të qenë në përputhshmëri të plot me AQI komunitet për legjislacionin evropian, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës ka marrë qëndrim që të bëjë ndryshimin dhe plotësimin e udhëzimit administrativ ekzistues për rregullat dhe normat e shkarkimeve në ajër nga burimet e paleveshme të ndotjes. Ky vendim për ndryshimin e këtij udhëzimi administrativ është marrë pas vlerësimit të përshtatshmërisë së legjislacionit të Republikës Kosovës me atë të Bashkimit Evropian. Hartimi, pra kjo ka qenë edhe në raportin e projekt monitorimit të progresit nga viti i 8. Hartimi udhëzimit administrativ të ri për rregullat dhe normat e shkarkimeve në ajër nga burimet e paleveshme të ndotjes ka për qëllim të rregulloj dhe të siguroj të drejtën e qytetarëve për të jetuar në një mjedis me ajër të pastër, duke mbrojtur shëndetin e njerëzit, florën, faunën dhe vlerat kulturore të mjedisit nga ndotja e ajrit prej burimeve të paleveshme në përputhshmëri me licitacionin e BE-s për ajër. Projekt udhëzimi administrativ është hartuar në harmoni me standardet evropiane dhe me një koncept fleksibil të zbatueshëm të sistemit juridik në Republikën e Kosovës. Gjatë hartimit të këtij projekt ligji është marrë për bazë licitacioni i BE-s, pra direktivat e Bashkimit Evropian që janë 2010/75, 2015/2193 dhe 2004/42/EC. Ky projekt udhëzim administrativ po ashtu është hartuar në bazë rregullave të përcaktuara me rregulloren e punës së qeverisë së Kosovës, është në harmoni edhe me Kushtetutën e Republikës Kosovës, me legjislacionin i cili ndërlidhet me këtë projekt udhëzim administrativ. Projekt udhëzim administrativ për rregullat e normat e shkarkimeve në ajër nga burimet e paleveshme të ndotjes përmban 9 kapituj dhe ka gjithsej 38 nene. Adreson të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me krijimin e një sistemi të qëndrueshëm për menaxhimin e cilësisë së ajrit nga ndotja dhe nga burimet e paleveshme të ndotjes, dhe është në harmoni me normat dhe direktivat e Bashkimit Evropian. Projekt udhëzimi administrativ referohet mbrojtjes së ajrit nga ndotja nga burimet e paleveshme të ndotjes në bazë të metodave dhe kritereve të standardizuara që aplikohen në Bashkimin Evropian. Me këtë projekt udhëzim administrativ definohen në mënyrë të qartë përgjegjësitë e institucioneve dhe operatorëve për zbatimin e tij. Ky projekt udhëzim administrativ nuk përmban elemente diskriminuese, si dhe për zbatimin e tij nuk nevojiten mjete të konsiderueshme buxhetore. Hartimi i këtij projekt udhëzimi administrativ me propozimet për zbatim më të lehtë të tij rezulton në plotësimin e prioritetit të qeverisë për sundimin e ligjit. Prandaj kërkoj që ky projekt udhëzim administrativ të miratohet, sepse është domosdoshëm dhe në funksion të zhvillimit të mbrojtjes së shëndetit dhe qytetarëve tonë. Ju falënderit. Faleminderit shumë ministër Aliu. A dëshiron dikush fjalën? Në rast se jo, atëherë kalojmë në votim. Kush është për? Kundër nuk ka. Abstenim nuk ka. Konstatoj se është aprovuar 1-0. Pika 7 e rendit të ditës. Shqyrtimi propozim vendimit për miratimin e programit kombëtar për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit 2021-2025. Atë kanë kënaqësisë të paraqesë para jush për miratim programin kombëtar për zbatimin e MSA-s 2021-2025, që është dokumenti kryesor strategjik kombëtar për zbatimin e agjendës evropiane. Këto reforma mbulojnë fushat e kritereve politike, ekonomike dhe atyre të akis, pra në kuadrë të kapitujve në tri bloqe të cilat fokusohen në parafrimin e legjislacionit kombëtar me atë të Bashkimit Evropian, dhe si dhe zbatimin e ti për mes reformave të politikave dhe atyre institucionale. Ky dokument përmban masa afashkurtra legislative zbatuse si dhe objektiva prioritare afatmesme. Programi përmban gjithsej 222 masa, për të cilave 109 janë masa legislative dhe 133 sosh janë masa zbatuse. Kostoja totale e zbatimit të programit për këtë vit është dërsuar dikut 27%.